Rritje të pagave në radhët e forcave të armatosura ka premtuar kryeministri Edi Rama në ceremonin e gradimit me titull kolonel të kampionve olimpik, botëror dhe europian, 7 sportistëve elitar nga Shqipëria dhe Kosova. I pari i qeverisë tha se nuk do t'jetë largë dita kur ushtarakët do të paguen me mesatarën e lartë të NATO-s. I kemi rritur pagat e forcave të armatosura në vim, dhe do të vazhdojmë të rrisim, dhe ambicia jonë është që të gjithë ata që veshin uniformën e forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, kur shkojnë misione ndërkombëtare, mos ta shikojnë asnjë nga poshtë lart prej kolegëve të tyre të vendeve të tjera të NATO-s. Ushtarakët tanë do të paguhen me mesatarën e lartë të NATO-s, dhe kjo do të ndodhë jo mbas 10 vjetësh, por në pak vitet që vinë. Duke marrë shembullin e sportistëve që nga sot do të jenë pjesë e forcave të armatosura, kryeministri Rama vlerësoi se kjo duhet të shërbejë edhe si motivim për të rinjtë. Kampionët dhe kampionet shqiptare tani më të dalë përfundimisht nga zona e errët e braktisjes dhe harresës nga shteti, do të jenë mes ushtarëve tanë, do të jenë mes të gjitha atyre përpjekjeve për ta ngritur më lart ushtrinë tonë, duke e vënë forcën e shëmbullit tyre dhe njëkohësisht shëmbullin e forcës tyre në dispozicion të trajnimit dhe të stërvitjes psikofizike të forcave tona. Zonjës Luiza Gega. Për post gradës honorifike kolonel, sportistët elitar do të mbështeten si kundër pohoi kryeministri me pagë dinjitose dhe pension deri në fund të jetës.